Vetëm me votat e majorancës, Komisioni Shëndetësisë ka miratuar në përnem projekt ligjin për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Kush është pro? Kundra? Abstenim? Miratohet. Propozimi i deputetit socialist Rion Braçe, i cili kërkon të limit si përfaqës së tokës, ku do të kultivohet kanabisi për qëllime industriale, u rrëzua nga të vetët, ndërsa opozita votoi pro. Me propozimin e zotit Braçe, kush është pro? Ok. Edhe unë jam pro. Kush është kundra? Ja, pra. Dhe abstenim? Atëherë rrëzohet propozimi i zotit Braçe. Propozimi të deputetit Rion Braçe, ju përgjigj zëvendës ministri i bujqësisë. Me propozimin e deputetit sqaroi se në fakt qëllimi i propozimit është kufizimi i tokave që do përdoren për kultivimin e kërpit industrial. Në fakt ligji e ka të zgjidhur kufizimin, por në një mënyrë tjetër, neni 8.2 parashikon që do përcaktohen standardet e tokave në të cilat do lejohet kultivimi i kërpit dhe më pas zonat katastrale ku do lejohet kultivimi i kërpit industrial, pra kanabisit për qëllime industriale, do të kufizohet. Pra në mënyrë shteruese ligji e ka të zgjidhur çështjen e kufizimit të sipërfaqes që do lejohet për kultivimin e kanabisit industrial. Ndaj në këtë kuptim propozimi i deputetit me një sipërfaqe konkrete në ligj mendoj që duhet nuk zgjidh gjë. Legalizimi i kanabisit për qëllime mjekësore pritet të diskutohet dhe miratohet në seancën e radhës së parlamentit.